Në 27 dhjetor të vitit 1966 u gjet edhe shpella më e thellë në botë, e cila ndodhet në Meksik dhe quhet shpella që përbin. That swallow. Do më thonë, i ka 370 metra thellësi, aq e thellë sa që kullën e Eiffelit lehtësisht e zën aty. E me 27 djetor të vitit 1935 bët lidere për të parë në Berlin një grua hebreje e cila quaj Regina Jones. E me 27 djetor të vitit 2013 avanturierja Marie Leistram përfundoi ciklin e udhëtimit të saj nga Antarktiku në Polin e Jugut e cila bën njeriu e parë ta bëjë një gjë të tillë. Është një vend në Karolinën e Veriut që e ka emrin Why Not, ose pse jo. Kjo ka ndodhur pas një debati të gjatë mes krerëve, qytetarëve të këtij vendi, qysh mi alon emrin. Në fund, një njeri ka thonë, po pse s'pi aleni Why Not edhe ecim në shpi. Why Not. Edhe kështu i ka mbet emrin, pra Why Not, pse jo. Hajtë mane, pse, që ako t'kje që pse jo. Ku po shkon, pse jo. E, qyçka është një sen interesant. Ti mund të thuash një fjallë të ndyt kur të duash në një radiostacion në Kanada. Abdini atë fjallën e famshme me shkronjën F. Mund të thuash sa herë të duash me kushtin që radiostacionit të jetë francez. Ky është kushti pra në Kanada. E NASA e ka një radiostacion të vetë që quhet Third Rock Station. Alan Shepard është moderator. Po bëja i gale. E dini filmi Home Alone, kur Kevini atër pa hiri e humbet aeroplanin dhe familja ti shkojnë pa atë, kjo ka ndodhë një rast për një me, kur një fëmi 6 vjeqar ka ngatruar fluturimin. Në fakt, ka qenë kompania Spirit Airlines e cila ka kërkuar falje për shkak që ka ngatru fluturimin e këti 6 vjeqari. A i kishte me fluturu prej Philadelphia në Florida, në fund përfundoj në Orlando. Një studim ka treguar që me pas fmi heret, pra me bo fmi heret në mosh, lidhet me atë edhe me jetën e shkurtër pra të njerëzve. Ky testim, studim është bën në 270.000 gjeneve njerëzore. Pra sa ma heret që e ki fmi, ma shkurt jetën. Kështu është ky studim. Me pas fmi ma vonë, jetën ma gjatë. E kafja efektin më të madhe ka nëse pijen nga ora 9:30.